ku shihet në krahët e Ledjanës pas ndarjes nga Mevlani. Ledjana Prenga është një prej vajzave më të pëlqyera të programit. Ajo është komentuar shumë për jetën e saj, për lidhjen e saj me Mevlan Shabën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dysha e ka shprehur hapur dashurinë për njëri tjetrin edhe së bashku dolën çift nga ky program. Mirë, vetëm pak ditë pas daljes, ata i kanë dhënë fund romancës së tyre. Tashmë Ledjana shihet në një video të publikuar. Ajo është në krahët e një tjetër konkurrenti të Blerim Dautit. Ata shihen shumë të qeshur dhe të lumtur në videon e publikuar.